Kuqeblutë e Vllaznisë kanë vijuar edhe të premten përgatitjet e tyre në prag të sfides me Elbasanin, takim që do të luhet në orën 14 të ditës së shtunë në stadiumin e qytetit Pogradecit. Ashtu si edhe në të tjerat e ditëve të mëparshme, tekniku Luan Zmijani për qëndrimin kryesor vjen ta ketë ndaj elementit të ri. Zmijani pritet që në përballjen me Elbasanin të dalë në fushë me një formacion edhe më të rinuar, ku sherrit, krymit, pjeshkës, dyces dhe çinarit pritet të shtohet në formacione dhe dyshje tjetër e të rinjve, borshi dhe gurishta. Kena mungesa shumëta, janë rreth 6 mungesa tilla, por do të shohim me stafin mjekësor, ku mund bëjmë më të mirë për më shumë të rikuperu. Se janë lojtarë që janë pjesë një mëshi parë, por do të mundohen që me lojtarë tjerë që kena në dispozicion, më shumë me bëjmë më të mirë e mundshme. Më shumë me arritë objektivi i vendit 6, por edhe kundërshtarin që kena përballë shkret jashtë objektive, tashmë është pothuajse i rëm nga kategoria, do të jetë një ndeshje ku do të kusht ja bëjnë izmetin më tepër do të marrin maksimumin. Përballja me Elbasanin ishte e dyta radhazi në transfert pas së saj të luajtur javën e kaluar në Apolloninë e Fierit, por me sa duket nisur edhe nga sinjalet më të fundit të kryeministrit Rama, që gjithçka është gati për fillimin e punimeve për ndërtimin e stadiumit Loro Boriçi, edhe ndeshjet e mëparshme që kalendari i përmban të luhen brenda Kuqeblutë, do detyrohen të zhvillojnë jashtë fushës së tyre.